le tu shlas. Si ka qen jeta në Kopaqes? Kam dëgjuar ka qen fshat i madh, e i rëndësishëm këtu në zonë. Fshat i madh shumë, mante në thëmë kooperativën me punëtor në fshat i jonë. Qenë buj të mirë të dalua. Edhe prodhonin mëre, misër e gërur e jonë që kishtë në një stalë me lop. Në qinë lopë ratës atje. I ushqenin një brigatë foragjere, një perime, dy brigata bujësie edhe një frutikulture. Shtë të themë më djarë. Milëshim të fushat të tërë në fakt. Ki ishte gjallërim atë rrëdërba? Misër e grurë, në nashë do lojë prodhin bujësore. Bëhesh, bëhesh, lop. Rendimentat fillim ishtë jenë të ullë të apo. Më vonë masi u shtua mekanizimi, plërat kimike, që hinë në seri, urit prodhimi. Në misë për shumë, harritim dhe në qimë puntat për ektar. Jo në gjithë si përfaqen, po në i pjesë si përfaqes, mas mereshme dhe në qimë puntat për ektar. Nërsa në gruar, nga 15 puntat që mereshim, harritim dhe në 60 puntat gruar për ektar. Kështë e prodhim pusha. Që dhe u sistemua pusha, dhe që gjithë shkure, gjithë përrenja gjithë. E pa sistemua ke parasisë, në kohën private, me peme, me shkure, me repe, me... Si që ka qenë boshi, për para, i pa sistemua. Kur u sistemua, dhe me dhe përrejnë, edhe mekanizimi ushtua, edhe lërat kimike ushtua,